Bankat po refuzojnë kredit për bizneset. Norma e refuzimit të kërkesave për hua arriti 5 pikë mbi mesatare në afatgjatë në tremujorin e 2 të vitit. Si pas vërojtimit të aktivitetit kreditues të Bankës së Shqipërisë, kriza e çmimeve dhe situata e vështirë ekonomike ka ngurtësuar sistemin bankar që të miratoj financimet për segmentin e korporatave. Bankat parashikojnë rënje të aftësisë paguese për ndërmarrjet, si shkak i rënjes së shitjeve nga çmimet e larta të produkteve. Pavarësisht refuzimeve, kërkesat për kredi të biznesit kanë qenë të larta në këtë periudhë, kryesisht në hua për likuiditet dhe investime. Sipas të dhënave që raportojnë bankat e nivelit të dytë, kërkesa për kapital puna arriti nivelin më të lartë historik. Nevojat për para kanë prekur të gjithë zinxhirin e biznesit, të vogël, të mesëm dhe ato të madh. Bankat kanë rritur normat e interesit për kredit që kanë dhënë, duke llogaritur më lart riskun e huas, por dhe si rrjedhoi rritjes së normave bazë të interesit për lekun, euron dhe dollarin nga bankat qendrore. Interesi mesatar për kredite e bizneseve u rrit në 5.9% në muajin maj, krahasuar me 5.1% që ishte një vit më parë.